Shikues nderuari, ju përshëndes, do njemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë edhe në Serbi. Mbështetja juaj për rezolutën për gjenocidin e Srebrenicë do të japë një kontribut jashtëzakonisht të rëndësishëm në respektimin e kujtimit të viktimave dhe afrimimin e së vërtetës. Miratimi i kësaj rezolute historike do të mbështesë sundimin e ligjit, do të nxjesë një kulturë kujtimi dhe do të mbështesë edhe pajtimin dhe paqen e qëndrueshme në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe në rajon. Me këto fjalë, David Pettigrew, profesor amerikan dhe drejtues i Departamentit të Filozofisë në Universitetin e Connecticutit Jugor, në emër të grupit punues për Bosnjë e Hercegovinën, përfundoi letrën e tij drejtuar presidentit të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Shtetet anëtare të OKB-s duhet të kenë mundësinë që të tregojnë mbështetjen e tyre për rezolutën për gjenocidin në Srebrenicë, pasi shpallën 27 janarin si ditën e përkujtimit të Holokaustit dhe pasi shpallën 7 prillin si ditën ndërkombëtare të kujtimit kundër gjenocidit Tutsi në vitin 1994 në Ruandë, thuhet në letër ku dhe potencohet. Mbështetja juaj për të mundësuar votimin do të ishte çelësi për t'ju kundërvënë përpjekjeve të lobimit negativ që po ndiqen në mënyrë agresive nga Republika e Serbisë dhe Federata Ruse. Kujtojmë se zëdhënësi Federatës Ruse paralajmëroi se çdo hap i ndërmarr nga Bosnia drejt NATO-s do të konsiderohet një akt armiqësor në cilin Rusia do të përgjigjet. Prandaj kur Rusia flet për pajtim, pozicioni i tyre është i dyfisht dhe plotësisht i pavlerë. Kundështimi i Rusisë ndaj kësaj rezolute është vetëm një shembull tjetër i qëllimit të saj për të minuar stabilitetin e rajonit, raporton Al Jazeera.